Mirëmbrëma të nderuar teleshikues, ju flas nga studio emisionit Opinion si çdo të enjte në orën 21, sikurse e keni ndjekur nga spotet publicitare të 3 ditëve të fundit, sikurse e keni ndjekur nga transmetimi drejt për drejt në edicionin qendror të lajmeve të televizionit Klan. Tema e sotme është një temë të jetë interesante, është interesante për disa arsye. Në radh parë për faktin se për një periudhë shumë të gjatë kohe, përthuajse 50 vjet, tema mbi mbretin Zog dhe jetën e tij në mergim ishte një tabu e paprekshme, pra ishte diçka që nuk ishte prekej në asnjë nga aspektet e jetës publike të shqiptarëve. Padyshim ishte edhe një mister që vinte nga distanca e madhe prej ku që ndodhej. Pra mbreti Zog ndodhej fillimisht në Britani, më pas në Egjipt dhe së fundi në Francë, pa pasur asnjë kontakt me Shqipërinë dhe me shqiptarët. Nga ana tjetër, një pjesë po kaq misterioze e kësaj jete ishte veprimtaria sekrete, shërbimit sekret shqiptar, sigurimi i atëhershëm për ta ruajtur, për ta ndjekur dhe ta përgjuar mbretin Zog, pra për ta rrethuar me informacion në çdo sekondë që ai lëvizte, pra në çdo moment që ai lëvizte. Pra tema e sotme është ajo e jetës familjes mbretërore të mbretit Zog në mergim, që nga 7 prilli vitit 1939, si dhe ndjekja që sigurimi i bënte atij. Në këtë material filmik, pra në këtë emision prej rreth 2 orësh, ju do të ndiqni disa nga materialet e rralla që vijnë për herë të parë, duke nisur që nga një kronike pak minutave më pas që është zbuluar vetëm 3 javë më parë dhe që bën fjalë ose sjell në vëmendjen tuaj mbretin Zog në një fjalim të tij sinkron, i quajmë ne në gazetari, pra me zërin e tij. Është i vetmi material filmik për rreth 1 minute ku dëgohet zëri i mbretit që deri më sot ka shfaqur vetëm në filmimet pa zë apo në fotografi. Do të keni një material të jetë interesant, përfshirë ose të sjell nga dosja e sigurimit shtetit për ndjekjen e mbretit Zog, një pjesë e madhe të dokumentacionit cilit është zhdukur, por është ruajtur në mikrofilma. Ne kemi arritur të filmojmë pikërisht këto mikrofilma dhe t'ju risjellim të gjitha raportet që sigurimi i shtetit merrte nga agjentët e tij në perëndim mbi mbretin Zog. Brenda tyre do të shihni një plan të jetë interesant, firmosur nga ministri i brendshëm i asaj kohe, Kadri Azbiu, për eliminimin, helmimin e mbretit Zog dhe të gjithë familjes mbretërore që t'i jepnin fund këtij kërcënimi, siç e quanin ata për Shqipërinë socialiste të kohës. Gjithashtu do të shihni disa kronika të rralla të patransmetuar kurrë më parë për jetën e familjes mbretërore jashtë Shqipërisë. Pra do të jetë një emision historik i cili do të jetë i fokusuar në disa plane, por që padyshim është ndër emisionet më interesante për cilin unë kam punuar rreth 3 vjet. Në numrin e telefonit që ju keni të afishuar në ekran, meqense ky emision është këtë moment në transmetim të drejt për drejt, duke ndjekur kronika, duke parë logjikën e tyre, do doja mendimin tuaj. Nëse mbreti Zog ka pasur një vdekje të natyrshme apo ka ndikuar sigurimi dhe element tjerë, pra përmes një helmimi kanë ndihmuar ose kanë shpejtuar vdekjen e tij. Pra ka qenë një vdekje natyrale apo ka qenë i helmuar nga organet e sigurimit të shtetit. Dua vetëm po ose jo. Poja është për helmimin, joja është kundër helmimit. Pra po ose jo. Lutem sa më pak dhe ndonjë pyetje që mund të keni për këtë temë. Po kthehem tani në logjikën normale të kronikave që thash pak më parë.
Bëhet fjalë për një kronik shumë të rrallë, është e tetorit të vitit 1931 e filmuar nga një studio britanike, është e para dhe e vetmja kronik që ne kemi arritur të trashëgojmë nga Mbreti Zog, kur ai flet me zërin e tij. Është një moment kur oficerët e gardës mbretërore mbrin në pallatin mbretëror të asaj kohe që ndodhej në selinë e sotme të Akademisë së Shkencave për t'i uruar mbretit ditëlindjen. Mbreti bën një fjalim të shkurtër përpara tyre, të cilin ju do ta ndiqni tani sinkron. Jam veçanërisht I lumtur të konstatoj, të vështroj me sytë e mi hapat e forta që ushtria shqiptare bën kundrejt disiplinës edhe kundrejt përparimit. Tu I vërtit, rroft ushtria armate, rroft fuqia armate e kombit shqiptar. Mbreti. Pra ky material për 1 minutë e 15 sekondash është e vetmja trashëgimi sonore që ne kemi nga Mbreti Zog. Është I vetmi fjalim I cili ka arritur të mbjetoj kohës, padyshim që duhet ketë dhe materiale tjera, por që duhet të gjehen nëpër arkivat qendrore. Ky është një material I sjellë nga njërës për arkivave më të rëndësishme të Londrës. Eci më tej me logjikën që u shpreha pak më parë. Objekti I këtij emisioni nuk është jeta e Mbretit Zog dhe aktiviteti ose karriera e tij në krye të shtetit shqiptar, por është jeta e familjes mbretërore. Mbreti Zog në mergim dhe raporti I tij ose mënyra se si sigurimi I shtetit, shërbimi sekret shqiptar I kohës dhe shërbimet partnere KGB-ja sovjetike dhe partnere të vendeve tjera të lindjes e ndiqnin Mbretin Zog. Për të ardhur te kjo logjik, unë kam sjellë një material tjetër, I cili është një material shumë I rrallë, gjithashtu vjen për herë të parë, është shkëputur nga një serial me 4 seri, një film me 4 seri I titulluar Sundusi ose Zotrusi, Kalorsi, nëse do ta përktheja më saktë, I fundit I Ballkanit. Është një film francez I cili I dedikohet karrierës politike të Mbretit Zog dhe Shqipërisë së viteve 1900 deri në vitin 1950 afërsisht. Është gati një gjysmë shekulli që trajtohet në një film artistik. Ne kemi shkëputur pak sekonda, pa zë, vetëm me muzikë, nga mënyra se si ky film francez, pra ky regjisor francez e ka parë largimin e Mbretit Zog nga Shqipëria në 7 prill vitit 1939. Po insistoj edhe një herë, është një film artistik dhe është një skenë e rindërtuar. Le ta ndjekim. Sans la moindre provocation, les Italiens viennent de nous envahir. Mais jamais l'Albanie ne renoncera à son indépendance. S'il faut se battre, nous nous battrons jusqu'à la dernière goutte de sang. La patrie exige notre sacrifice. Jurons de tous mourir pour la terre glorieuse de nos ancêtres. Plutôt la tombe que l'esclavage.
ishte kjo mënyra se si e kishte parë largimin e Mbretit Zog, njëri prej regjisorëve francezë i cili ka realizuar një serial një film televiziv prej 4 serish mbi karrierën dhe jetën jo vetëm Mbreti Zog, por dhe të gjithë historinë e Shqipërisë nga 1900 deri në rreth vitin 1950, quhet Le Dernier Seigneur de Balkan, që mund të përkthehet kalorësi i fundit i Ballkanit dhe bën fjalë për Mbretin Zog. Të vazhdojmë në kronologjinë. Menjëherë mbas largimit nga Shqipëria përmes Greqisë, Mbreti Zog vendoset në Stamboll, ku vendos të mos qëndrojë gjatë, por të drejtohet për në Britaninë e Madhe si një vend i cili mund të merrte një vendime të rëndësishme për fatet e luftës që pritej të vinte. Për të drejtuar drejt Britanisë, Mbreti Zog i detyrohet të bëjë një itinerar të jetë të gjatë për t'u shmangur korpusit qendror evropian ku ishin fuqitë e boshtit, Italia, Gjermania dhe vendet e tjera të lidhura me to. Ajo thon përmes Stambollit në Rumani, në Bullgari, Rumani, prej andej në Republikat Balltike, në Poloni, Republikat Balltike, Stockholm dhe prej këtej me një anije mbri në Francë. Po si ka mbritur Mbreti Zog në Stockholm dhe si është pritur ai me të gjitha nderimet e një monarku që pavarësisht se ishte rrëzuar përdhunshëm nga froni përmes italianëve, ai ishte dhe mbetej ose njihej ende në perëndim në Europën e civilizuar si mbreti i shqiptarëve, pra si njeri që ishte rrëzuar pa të drejtë nga froni. Le të ndjekim këtë kronik shumë të rrallë të arkivave franceze mbi vizitën ose mbritjen e Mbretit Zog në Stockholm. Poursuivant à travers l'Europe leur long voyage d'exil, les a conduits de Salonique à Riga en passant successivement par Istanbul, Bucarest, Varsovie et Gdynia. Le roi Zogou et la reine Géraldine arrivent à Stockholm. Au cours de leur séjour dans la capitale suédoise, les ex-souverains d'Albanie font une visite au jardin zoologique. Nga Stockholmi mbreti u thon sikur se thash drejt Francës, ai vendoset në periferi të Parisit, në Versailles, një qytet thuajse pariziane, ku merr në qira njërin prej vilave ose njërin prej kështjellave më të njohura të kohës, e cila ishte pronë e familjes mbretërore britanike. Le ta ndjekim këtë moment të mbritjes se si e kanë dokumentuar gazetarët francezë momentin e mbritjes së Mbretit Zog në rrugtimin e tij prej Shqipërie për në Britaninë e Madhe në vitin 1900 në vjeshtën e vitit 1939 në Versailles. À Versailles, le roi Zog d'Albanie, la reine Géraldine et leur suite viennent de s'installer au château de la Meille. Tout le monde a encore présent à l'esprit le tragique destin de ce couple royal, chassé de son pays par le coup de force italien du 7 avril dernier. Souhaitons que la gracieuse reine Géraldine trouve sur la terre de France l'oubli des atroces moments où elle dut s'enfuir devant l'envahisseur. Në Versailles ose në Paris, Mbreti Zog qëndron një farkohe, më pas ai tenton të largohet drejt Britanisë Madhe. Nuk dua të zgjate me këtë udhtim që është një ndër kalvaret më të tmerrshme që familja mbretërore ka kaluar, për arsye se Mbreti Zog dhe oborri mbretëror u larguan prej Parisit vetëm 8 orë përpara sa trupat gjermane të generalit Rundstedt të pushtonin ose të hynin në Paris. Ai vendoset në Bordeaux në jug të Francës, ku për disa orë i detyrohet të pres një anije britanike që arrin ta transportojë atë dhe njerëzit e tij drejt Londrës. Mbritja e tij në Londër është relativisht e qetë. Ai vendoset në Ritz Hotel në Piccadilly të Londrës në disa filmime të rralla që vijnë nga kamerat britanike. Në këtë filmim ju do të ndiqni dhe një moment të parë në cilin tregohet, pra ka një bashkim të dy materialeve filmike, të momentit parë të mbritjes tij në Varshavë në rrugtimin drejt Londrës dhe një moment tjetër ku Mbreti Zog dhe Geraldina shfaqen në suitën e tyre, suitën mbretërore në Hotel Ritz në Piccadilly të Londrës.
Pra sikur se thash, Mbreti Zog vendoset në Hotel Ritz në Londër në një lagje qendrore shumë pranë Buckingham Palace, pallatit mbretëror britanik i cili ishte nën kërcënimin e bombardimeve gjermane. Por ndërkohë kishte filluar dhe ndjekja e Mbretit Zog. Është viti 1940 afërsisht dhe shërbimet sekrete italiane kishin filluar të ndiqnin në vëmendje aktivitetin e tij dhe të raportonin qendrës në Rom dhe më pas degëve të tyre në Tiranë për çdo lëvizje të Mbretit Zog. Në dosjen sekrete të sigurimit shqiptar, e cila sikur se thash është zhdukur, por ekziston ende në mikrofilma, një pjesë të cilave ne kemi arritur t'i shtijem në dorë, dallohen ose janë bartur dhe raportet që shërbimet sekrete italiane bënin për Mbretin Zog. Ato raportonin se ku ndodhej ai, fillimisht në Versailles, në Varshavë, në Versailles apo në Londër, ku qëndronte, në cilën dhomë të Hotelit Ritz, cilët ishin bodyguardët që i qëndronin në dhomat pranë apo në katin e hotelit ku banonte, madje jepnin të dhënat të sakta dhe për oraret kur mbretresha Geraldine dilte nga Hoteli Ritz për të bërë pazarin ose për të shkuar në dyqanet e Londrës. Nuk kam arritur që t'ju sjell këto, padyshim se janë të dhëna shumë interesante për arsye se emisioni u fokusuat tek ndjekja që i bën sigurimi, që do të vi rreth 4 vjet më vonë. Por i kthehemi përsëri në atë që unë e quajta kronologjia e ngjarjeve. Është viti 1940, Britania e Madhe, është sikurse dhe Franca i kanë shpallur luftë Gjermanisë, por Franca ndërkohë ka rënë. Gjermanët janë në brigjet e Normandisë përballë Britanisë së Madhe dhe kanë filluar të bombardojnë Londrën. Ky duket se është dhe shqetësimi më i madh i britanikëve. Në këtë moment familja mbretërore vendos të largohet nga qendra e qytetit, pra vendos të largohet nga Hotel Ritz për të blerë ose për të qëndruar me qira në një kështjell në periferinë e Londrës, ku do të ishin më të mbrojtur nga bombardimet. Ja si kujton këtë transferim dhe këtë tmerr të kaluar në atë kohë në Londër, mbretresha Geraldine në një dokumentar të 40 viteve më pas. In September 1939, the Germans bombed their way into Poland, and Britain found herself at war. We had the whole bombing, which I didn't agree about, but my husband said, we won't go away from London, we're going to stay. Then it was really terrible because we were living in the Ritz. And that was very near Buckingham Palace. So we got it. Then when we were a little bit settled, then began the hard work, and the pain of exile, because it's a terrible pain. Familja mbretërore detyrohet të qëndrojë në Londër jo pak, pavarësisht se dukej se ishte tranzit, po 8 vite, deri në vitin 1948, duke pasur jo pak shpresa që mund të rikthehej me përfundimin e luftës në Shqipëri. Por nuk do të ndodhte kështu. Gjithsesi Londra mbeti një stacion i rëndësishëm i Mbretit Zog në 8 vite shumë aktive, kur ende shpresat e tij qëndronin të gjalla. Përpara se të kaloj në kronikën tjetër, e cila po ashtu risjell disa momente nga jeta e Mbretit Zog në Londër, po insistoj edhe një herë që në numrin e telefonit që keni të afishuar në ekran të jepni opinionin tuaj nëse, pra në vijim, duke ndjekur dhe kronikat, nëse Mbreti Zog ka pasur një vdekje të natyrshme, apo ka qenë një vdekje e stimuluar nga helmimi i sigurimit shtetit. Po apo jo, po është për helmimin, jo është kundër tij. Dërgoni kryesisht vetëm këto fjalë, si dhe ndonjë pyetje që keni, të cilat do t'ju përgjigjem në fund të emisionit. Vjojmë pra kronologjinë e ngjarjeve. Ndodhet ende në Londër, ka disa filmime tjera të marra nga një kronik britanike e kohës, të cilat bëjnë fjalë për momentet e ndoshta në fund të luftës ose pas luftës, kur familja ishte vendosur në Londër. Le të ndjekim. Ishin pra pak sekonda në të cilët dallohet kështjella në periferi të Londrës, në të cilën familja mbretërore kaloi pothuajse të gjitha vitet e luftës, në karroz duket dhe Leka i vogël ende fëmijë në Londër. Pra janë disa nga pamjet e rralla që ekzistojnë nga jeta e familjes mbretërore në Londër. Ndërkohë ka mbaruar lufta, është viti 1945, Britania duket se përgatitet për një rend të ri botror që do të lindte midis lindjes komuniste dhe perëndimit i cili kishte parime dhe ideologji tjetër politike. Pikërisht në këtë moment hyn në funksionim ajo që quhet sigurimi i shtetit, nën drejtimin ose nën modelin e shërbimeve sekrete jugoslave dhe atyre sovjetike.
Shqipëria ose Shteti Komunist Shqiptar fillon organizimin e shërbimit tij sekret, i quajtur sigurimi, shumë i famshëm për bëmat e tij shpeshherë tragjike. Por elementi i parë ose dosja e parë që sigurimi, kundër zbulimi i sigurimit, ai që merrej me ndjekjen e personave jashtë hap, është ajo e Mbretit Zog. Duhet konsideruar si personin me rrezikshmërinë më të lartë për regjimin komunist Shqipëri, ata i hapin atij dosjen e parë, dosja nr. 1, dosja nr. 2 i takon Mitat Frashërit, një figurë tjetër të rëndësishme, ndërsa dosja nr. 3 Medi Frashërit, po ashtu një figurë tjetër shumë të rëndësishme. Numri 4 në mos gaboj tani, po ndjek një renditje, është Musa Juka, ministri i brendshëm i Mbretit Zog, i cili po ashtu survejohet në një mënyrë të jashtëzakonshme. Pra është kjo renditja e figurave të cilët sigurimi i shtetit shqiptar përmes të dhënave nga miqtë e tyre ose të demokracive tjera lindore, të vendeve tjera lindore komuniste, fillon të ndjekin në demokracitë perëndimore ku ishin vendosur. Dhe vjen raporti i parë. Ky është raporti i parë në dosjen e sigurimit për ndjekjen e Mbretit Zog, i cili i shkon direkt kryeministrit të asaj kohe Enver Hoxhës dhe e informon se ç'ndodh me Mbretin Zog. Le ta ndjekim këtë material, marr sikur se thash, filmimi është bërë nga mikrofilmat me të cilat janë filmuar dosjet e sigurimit. Këto dosje nuk ekzistojnë, më dosja e Mbretit Zog është djegur me një vendim të çuditshëm në fillim të viteve 90. Le të ndjekim materialin e parë që ekziston në këtë dosje mbi ndjekjen e tij. 20 tetor 1945. Informata nga Londra për vendosjen e Zogut. Ron në një pallat larg Londrës, duke pasur me vete familjen e tij dhe disa oficerë që janë Sotir Martini, Zenel Shehu, Halil Sufa, Muharrem Gjoka, Ali Çupi, Bajram Neli, Qezim Prendi dhe Halil Glici. Zogu, këto kohë të fundit ka luajtur një politik gjoja për të mirën e vendit, ka kërkuar marrjen pjesë të Shqipërisë në San Francisco dhe ka bërë presion për njohjen e qeverisë shqiptare. Është fjala për mosnjohjen faktikisht. Është treguar si një njeri që nuk e shtron çështjen e regjimit, por është treguar sikur do ta lërë në dorë të popullit. Kjo politikë e tillë ka qenë e tillë, e drejtuar nga reaksioni anglez për të ngritur problemin e Zogut dhe kthimin e tij në Shqipëri. Dhe me të vërtet shumë njerëz këtu na pyetën për problemet e mbretit, nëse do të kthehet apo jo, njofton një shok nga Londra. Pra ky është raporti i parë i cili mbrin në Tiranë nga Londra, nuk dihet se cili është burimi, thuhet një shok, nuk merret vesh nëse është një burim i shërbimeve sekrete sovjetike, jugoslave apo një agent shqiptar i cili informon sigurimin dhe përmes tij ka një shënim që i shkon direkt kryeministrit Enver Hoxha për ta njoftuar se ç'bëj. Që nga ky moment, Ahmet Zogu, Mbreti Zog do të jetë në një vëzhgim të jetë të detajuar, pra të jetë të vëmendshëm të sigurimit të shtetit në çdo hap që ai hedh. Por ndërkohë jemi në vitin 45 deri në vitin 48, kur mbreti duhet zhvendoset nga Londra për në Egjipt, ai ka jetën e tij, një jetë disi e qetë në Londër. Ne kemi shkëputur disa materiale filmike që transmetohen për herë të parë, kanë një cilësi të dobët për arsye se janë marrë nga një kamera amatore, kamera e familjes mbretërore, e cila tregon momentet e fëmirisë së mbretit Leka në oborrin e vilës së tij, në vilës së tyre në Londër, pra në periferinë e Londrës. Janë disa materiale që sikur se thash, janë kaluar nga disa sisteme të kamera, pra disa sisteme filmimi dhe kanë një cilësi dobët. Por janë të vlefshme për të parë një moment historik, pra të 50 viteve më parë. Këto janë disa filme të vjetra që unë i kam kopju, që Princ Leka në atë kohë, që është princi kishte marrë, këto do t'jenë nga viti 1900, nga marrimi 1920-ës, nga fillimi 1950-ës. Ka qenë përpara dubël 16, pastaj janë kthyer në super 8, pastaj unë kam kthyer në video këtu në Stockholm. Në atë kohë nuk ishte zon, filmet ishin pa zon edhe natyrisht kvaliteti më i keq. Me që është kopju 3 herë, kështu që s'duken aq mirë ato. Pra ishte ky material filmik që kemi lënë me zërin origjinal të atij që e ka kopjuar për ta hedhur, pra për t'ia dhuruar familjes mbretërore, sikurse thash një cilësi e dobët, por shërben për të parë pak nga jeta e familjes atje dhe rritja
e princit Leka në atë kohë. Jemi pra në rreth vitin 1948, kur Mbreti Zog vendos përfundimisht të transferohet prej Londrës në Egjipt. Në Egjipt, ku ati nuk i mungonte përkujdesja, por dhe miqësia e mbretit Faruk, njërit prej trashëgimtarëve të fundit të dinastisë shqiptare të Mehmet Ali Pashës në Egjipt. Një dinasti shqiptare vendosur atje rreth vitit fillimit të 1800-s, e zyrtarizuar rreth vitit 1830 dhe që për rreth 100 vjet drejtoi Egjiptin. Mbreti Faruk pra do t'ishte, se ta shohim pas, trashëgimtari i fundit ose përfaqësuesi i fundit i kësaj dinastie shqiptare në Egjipt, një dinasti e cila u shpërbën në 1956-ën, në 53-shin me revolucionin e kolonelëve kundër tij. Pra, le të ndjekim këtë kronik, e marrë nga një dokumentar francez i viteve më vonë, rreth viteve 80, i cili tregon momentet e mbretit Zog në Egjipt. Janë krejtësisht pamje që transmetohen për herë të parë me përkthim poshtë të tekstit origjinal. Farouk abrita les derniers jours de Victor Emmanuel et de la reine Hélène, puis il recueillit avec tous les honneurs Zog et Géraldine. Ruinés et abandonnés du monde entier, ils avaient réclamé sur le palier de toutes les ambassades une justice pour l'Albanie et un refuge pour leur défaite. La grimace du destin qui faisait se côtoyer chez Farouk deux anciens rois dont l'un n'avait autrefois cannibalisé l'autre ne l'incitait guère à l'optimisme. Et comme Géraldine égrenait les souvenirs des fastes de Tirana, il se penchait sur Zog. Bientôt, nous n'aurons plus que 5 rois, ceux de trèfle, de pique, de cœur, de carreau et peut-être d'Angleterre. Et il lisait alors dans le regard embué de la reine éphémère du pays des aigles le naufrage du phénix égyptien. Por bashkëmbritjen e mbretit Zog në Egjipt kishte mbritur në Tiranë dhe raporti sekret i sigurimit, pra informimi nga dikush, një person me sa duket i afërt i mbretit Zog, pra në suitën e tij, që njoftonte se ç'kishte ndodhur, si ishte pritur, kush e kishte pritur dhe ku ishte vendosur mbreti Zog në Egjipt. Le ta ndjekim këtë raport shumë interesant që hyn në raportet e para profesionale për ndjekjen, pra gjurmimin çdo sekond mbretit Zog. Është një material që po ashtu ishte servirur direkt Enver Hoxhës në shkurt të vitit 1948. Informata mbi lëvizjet e Zogut në Egjipt, shkurt 1948. Sipas disa informatave, Zogu arriti në Port Said më 23 shkurt të vitit 1948. Me atë janë gruaja e tij, Gelardina dhe djali i tij Skënderi dhe 3 motrat. Në emër të mbretit Faruk, ishte dalë për ta pritur Fuad Krelin, guvernatori i zonës së kanalit, duke uruar mirëseardhjen, por nder të Zogut parakaloi garda dhe një pjesë e ushtrisë. Zogu në Port Said ndenjë një ditë dhe pastaj do të kalonte për në Kairo, ku do të priste ish-konsullin reaksionar Sula dhe do t'i përgatiste atij apartamentin. Zogu në Egjipt ka lidhje me princin Muhammed Ali dhe me sekretarin e lidhjes arabe Hasan Bey. Këta dy të fundit i paska mbrur një vizitë Zogut kur ishte në Londër, duke i premtuar çdo ndihmë dhe duke i siguruar se do të gjejë përkrahjen e duhur edhe në Egjipt. Vajtja e Zogut në Egjipt ka për qëllim që të organizojë komitetin shqiptar në emrin Shqipëria e Vërtet, ku do të përmbledh të gjithë shqiptarët që ndodhen në lindjen e mesme dhe në shtetet e tjera. Ky komitet do të ketë si program kryesor shkrirjen e një komitet të vetëm të atyre që ndodhen në Greqi, Itali, Egjipt, Amerikë e Gjetk dhe si synim politik rrëzimin e regjimit të sotëm të Shqipërisë. Si kandidat kryesor për kryesinë e këtij komiteti paraqitet Abbas Kupi. Shqipëria e Vërtet, që është në programin e këtij komiteti, do të përmbledh Shqipërinë, që është sot, dhe Kosovën, do të ushtrojë aksionin sidomos kundra Federatës Ballkanike për të ndalur influencën jugoslave mbi Shqipërinë. Do të shtijë njerëz për të bërë atentate dhe për përgatitjen e një kthimi të legalitetit. Ky komitet për propagandë do të ketë përkrahjen e shtypit arab dhe turk. Mjetet për kryerjen e aksioneve do të jenë të siguruara nga ndihma e shqiptarëve të pasur të Amerikës, të Turqisë dhe egjiptianët e pasur që rrjedhin prej fisit shqiptar ose janë martuar me shqiptar. Do të ketë përkrahjen materiale dhe të botës arabe. Në sfond ju mund të shihni materialin origjinal të fotografuar
i cili është eksakt ai që është daktilografuar në momentin e mbritjes informacionet dhe që i shkon më pas kryeministrit asaj kohe Enver Hoxhës. Duket një informacion shumë i detajuar, duket një informacion i saktë i ardhur nga burime shumë pranë Mbreti Zog. Pra sigurimi kishte arritur të deportonte tashmë në periferinë e oborrit ose brenda tij për të marrë informata të sakta. Po sa të sakta ishin këto informacione? Dhe ai ishte e vërtetë që Mbreti Zog kishte shkuar në Egjipt për të gjetur mbështetjen e vendeve e Egjiptit dhe vendeve tjera arabe për të rikthyer në Shqipëri. Le të ndjekim një intervistë të Lekës dhe disa vjet më parë, në cilën bën fjalë se pse Mbreti Zogu transferua nga Londra në Egjipt. Mbreti Zog ka pas lidhje të mira me gjithë qeveritë që ishin në mergim në Anglicterë. Ajo presioni që i bënte qeveria në mergim të Greqisë edhe të Jugosllavisë nuk lejoi njoftimin e qeverisë shqiptare në mergim. Atëre të pas një ftesë nga Mbreti Faruk i Egjiptit, edhe të ditë se ka pas qysh me kohë mitësina mjaft të gjana në mesdhe, ai mori vendimin me shku në Egjipt. Edhe për një kohë, për vjetë e para, lëvizëm nga Kairo në Aleksandri si mas qeverisë. Se qeveria në atë kohë lëvizte pi Kairos në Aleksandri. Aleksandri në verë, Kairo në dimën. Dhe të vërtet, Mbreti Zog fillon një aktivitet politik në Egjipt duke shpresuar që duke përdorur atë si një bazë dhe duke pasur mbështetjen e britanikëve dhe amerikanëve do të arrinte të rikthehej në Shqipëri duke rrëzuar sistemin politik të atjeshëm. Ndërkohë sigurimi e survejonte çdo moment. Një raport tjetër që mbrin nga Kairo ose nga Aleksandria dhe që bën fjalë me shumë detaje për mënyrën se si Mbreti Zog kishte filluar të thriste njerëz të tjerë influent të emigracionit shqiptar për t'i përdorur ata kundër ose për rrëzimin e regjimit komunist shqiptar. Le ta ndjekim këtë raport i cili bën fjalë për një drek që Mbreti Zog kishte shtruar për Medifrashrin, ish kryeministri i tij, njëri prej figurave më të rëndësishme të historisë shqiptare të viteve 1912-1944. Le ta ndjekim këtë raportim. Informata mbi të arratisurit jashtë shtetit. 20 shkurt 1948. Ahmet Zogu në darkon që shtroi për nder të Medifrashit, Xhafer Devës, Xhemal Mitrovicës dhe Hikmet Delvinës. Këta të fundit, me të mbërritur nga Italia në Kairo, u takuan me Zogun. Në darkon që Zogu shtroi, merrnin pjesë dhe një numër i madh nga autoritetet e vendit, për të cilët sekretari i përgjithshëm i legatës arabe, Hasan Pasha, në sekretari i shtetit për punët e jashtme, Qemal Abdurrahmani, shefi i kabinetit mbretëror, Ibrahim Abdul Holti, kryetari i organizatës Vëllezrit Mysliman, Shel Elhana, princi Amur Ibrahimi, Sir Walter Smart, ministër fuqiplot pranë ambasadës britanike në Kairo dhe mjaft të tjerë. Gjithashtu me përjashtim të Abbas Kupit ishin edhe të gjithë besnikët e Zogut. Të nesërmen e darkës u hap fjala në Shqipëri. Ne, shqiptarët e atjeshëm, së shpejti do të formojmë një qeveri shqiptare të përbërë prej ballit dhe legalitetit, në qendër në Kairo. Këto fjalë dolën nga kapiteni Haliti Sufi, i cili tha në mbrëmjen që dha Zogu se ishte biseduar çështja e formimit të qeverisë dhe se Medifrashri ka ardhur në Kairo apo stafat për këtë gjë. Këto fjalë vazhduan të fliteshin në Kairo për disa ditë dhe opinioni ishte se pritesh të shpallesh nga çasti në çast. Në datë 20 shkurt të vitit 1948, po i njëjti njeri tha se qeveria do të shpallet menjëherë, mbasi të kthehet Zogu nga Londra dhe pasi të kenë ardhur ata të ballit nga Italia dhe Greqia. Ndërkohë në Egjipt Zogu kishte një jetë mjaft aktive ose një aktivitet mjaft të ngjeshur politik, ai kishte lidhje shumë të mira me njerëzit më të fuqishëm të vendit, duke filluar nga Mbreti Faruk, i cili dukej se ishte një konfident i tij. Le të ndjekim një material të shkurtër marrë nga një dokumentar britanik në cilin bëhet fjalë gjithashtu shkurt për periudhën e Mbretit Zog ose periudhën që Mbreti Zog ka kaluar në Egjipt. Le ta ndjekim. Family moved to Egypt, where he became close friend and confidant of King Farouk.
Politically, King Zog was still very much alive. His plan was to involve Egypt and the kings of Saudi Arabia in the creation of a united Arab world, with Albania, once liberated, as the only independent Muslim power in Europe. Por duket se mbreti e di se pesha kryesore e botës, se pesha e atyre vendeve që mund të ndihmonin, ose asaj pjesë të globit që mund të ndihmonte për të rikthyer Shqipëri, binte në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pikërisht Shtetet e Bashkuara të Amerikës që në momentin e ndarjes së botës, të Europës në dy grupime ose në dy kraj, ai i botës komuniste dhe ai i botës tjetër, demokracive perëndimore, kanë marrë flamurin për të ndihmuar vendet e robëruara, për vendet që kishin humbur të liritë dhe drejtat e tyre. Pikërisht për këtë arsye, Mbreti Zog mendon që mund të gjejë mbështetje dhe përkraje në Amerikë për aktivitetin e tij politik. Prandaj ai vendos që të transferohet në një vizitë gjysmë zyrtare dhe gjysmë private nga Egjipti në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kur do të takonte persona me influencë që mund ta ndihmonin. Por përpara se Mbreti Zog të niset madje nga Egjipti, ose në momentin që ai ishte në rrugë, një informacion mbrin nga një agent sekret i sigurimit shtetit i koduar me emrin Lorenzo. Shumë e vështirë të gjendet, është më se e vërtetuar që është shqiptar. Ndoshta njëri prej taratisurve që jetonin atje, që informon se si mbreti ishte nisur në Amerikë dhe cila ishte agenda e tij. Le ta ndjekim. Rom, 11 gusht 1951, radiogram Lorenzos. Në vijim të shkresës së son, Zogu është nisur nga Parisi këtë ditë për në Amerikë, ku ka ndërmend të blejë një çiflik dhe të stabilizohet duke marrë me vete besnikët e tij për të punuar në këtë çiflik. Në vendet e bllokut independent flitet shumë se Zogu largohet nga Egjipti, se ai, mbasi ka humbur shpresat që të kthehet në anë dhe don të paktën të sigurojë avenirin ekonomik të familjes së tij, duke u vendosur në Amerikë. Disa të tjerë thonë se është një nga marrëveshjet me mbretin Faruk, për arsye se dy sekretarët e tij privat, Gajqo Gogo dhe Skënder Vigu, kanë shkaktuar skandale duke u dashuruar. Gajqo Gogo ka rrëmbyer të bien e një pasaniku influent egjiptian me të cilën bashkëton. Skënderi ka rrëmbyer gruan e një princi arab. Këta të dy, gratë e rrëmbyera i kanë marrë me vete, njëri në Rom dhe tjetri në Paris, ku bashkëtojnë pa qenë të martuar. Pra janë informacione që vinë çdo sekondë dhe që e ndjekin, pra vinë çdo ditë dhe ndjekin Mbretin Zog në çdo hap televizive të tij. Duket se janë informacione të shumë fishuara, ka më shumë se sa një agent të sigurimit që qëndron rreth tij, padyshim dhe të tjerë të cilët marrin informacione që vinë përmes mënyrave së kanaleve të ndryshme. Ndërkohë po insistoj edhe një herë që numrin e telefonit që keni të afishuar në ekran, dërgoni opinionin tuaj nëse vdekja e Mbretit Zog ka qenë një vdekje natyrale apo një vdekje e stimuluar nga helmimi ose i mundshëm i sigurimit shtetit. Po ose jo, si dhe ndonjë koment ose ndonjë pyetje që keni në drejtim të këtij emisioni. Pra po insistoj, mund vazhdoni të ndiqni logjikën. Jemi pra rreth fillimit të viteve 50 ose fundit të viteve 40, fillim 50, kur Mbreti Zog vendos të transferohet përkohësisht për një vizitë të gjatë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku blen dhe një shtëpi në Long Island, në një nga lagjet periferike të New Yorkut, një vilë shumë të madhe, e të cilën ne do ta sjellim edhe një herë në një dokumentar të njohur të BBC-s, në cilën tregohet se cila ishte vila dhe si arriti Mbreti Zog ta blinte këtë vilë. Le ta ndjekim. The British had pulled out, but the Americans refused to give in. They had yet another plan to bring down the Hodja regime. The key was King Zog. In August 1951, Zog flew to New York. He bought this estate on Long Island, reputedly with a bucket of jewels. Today, it is a ruin. In fact, the CIA paid for the estate. In return, they wanted the reluctant Zog's cooperation. They outlined a plan. An agent within Albania had brought news that a group of senior army officers were ready to move against the communist regime. All they wanted was a sign that the Americans would support them. The CIA asked Zog to allow some of his bodyguard to be sent secretly into Albania to contact the officers. Reluctantly, he agreed. They each got a bag of gold. So it wasn't Americans, it was the king himself. And the king told me, I'm afraid I'll never see them again.
kishte një ide të pjesës më të madhe të atyre që survejonin mbretin Zog që ai do të vendosej përfundimisht në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku kishte një prosperitet ekonomik më të madh dhe një mundësi influence në qarqet politike amerikane për ta ndihmuar. Në të vërtetë, mbreti Zog vendos të mos qëndrojë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe ai rikthehet sërish në Egjipt. Momenti i tij rikthimit i informohet menjëherë ose i njoftohet menjëherë zyrës së sigurimit të shtetit në Tiranë që merret me survejimin e tij. Le ta ndjekim. Radiogram, Rom, 1 tetor 1951. Ahmet Zogu u kthye nga New Yorku për në Egjipt. Në Amerikë do të marrë me vete dhe familjen e tij, të cilën do ta sistemojë atje përfundimisht. Në New York ka blerë një çeflik të madh dhe një vilë. Prej qeverisë amerikane ka kërkuar të marrë me vete 170 shqiptarë nga veznikët e partisë së tij, por qeveria amerikane ka lejuar vetëm 60 veta prej tyre. Prej Amerike thirri urgjentisht Gajço Gogon me anë të një radiogrami, i cili para 3 ditësh ishte nisur për atje, ku do të qëndrojë për disa ditë. Pra duket se informacioni që sigurimi ka është thuajse i detajuar e i bën fjalë për gjitha lëvizjet, personat që do të shoqërojnë madje dhe për projektet e ardhshme të mbretit Zog. Mbreti, pra sikur se tham, kthehet në Egjipt, por duket se për të dhe për mbretin e vendit, Farukun e Egjiptit, do të kishte ditë të vështira. Pikërisht në vitin 1953 fillon protesta ose grushti i shtetit i kolonelëve, i cili rrëzon brenda inate mbretin Faruk, përfaqësuesin e fundit të dinastisë shqiptare të Egjiptit, dinastisë themeluar nga Muhamet Aliu në rreth viteve 1830, por ai kishte mbritur në Egjipt diçka më parë. Pra në momentin kur luftoi për të larguar prandaj trupat e Napoleonit bashkë me Mamlukut. Mbas një dominimi 100 vjeçar të Egjiptit, dinastia shpërbëhet dhe regjimin dhe fuqinë e marrin dorë një grup kolonelësh të drejtuar nga Abdel Naseri, si dhe nga Anwar Sadati, njeriu që do të zëvendësonte Naserin mbas vdekjes së tij. Pikërisht këtë moment, pra momentin e rrëzimit dhe largimit Farukut, i cili u detyrua nga kolonelët të lindte vendin dhe të jetonte në Perëndim në Rom, ku vdiq rreth 10 vjet më vonë, Leka Zogu e rrëfen shumë vite më pas se si atë natë mbreti Zog e ka pritur, duke pasur informacione për atë që do ndodhte, e ka pritur gjatë mbretin Faruk për t'i treguar se ç'po ndodhte. U duk se ai do të vinte, por momentin e fundit nuk arriti dot, sepse grushti i shtetit nuk e lejoi. Le ta ndjekim këtë dëshmi. Më kujtohet mjaft mirë për arsye se Imat kishte pas disa informata që diçka do të qëllonte, që do të bënte një groshteti nga nacionalistët në ushtrinë egjiptiane. Edhe ai dishonte shumë me lajmëru, me para lajmëru Martin Faruk. Por i dërgoj fjalë, edhe nata e fundit më kujtohet që si gjithmonë kur vinte mbreti Faruk, u rretheku gjithë zona, edhe e pritshim. E pritëm deri shumë vonë, po nuk arriti me ardha. Edhe nesërejt u shpall grushti në mjet manifestimet para që fillon me djegën e hotelit Shepherd në Kairo, edhe lëvizje popullore në Kairo. Pastaj lëvizje e ushqisë, edhe ajo vonoi një 10 ditë. Edhe filloi edhe në Aleksandri. Atëherë u vendos që mbreti Faruk të largohet nga Egjipti. Ndërkohë mbreti Faruk u largua nga Egjipti pa dijenin e njerëzve, për arsye se kasta e kolonelëve që e shoqëronte dhe që e kishte në një lloj burgosje, pra të përkohshme, nuk donte që mbështetësit e tij të mblidheshin për ta përcjellur. Mbreti Faruk nxirret jashtë ujrave territoriale të Egjiptit me jahtin e tij dhe vendoset në Rom. Ne kemi nxjerrë nga një kronike e kohës vetëm pak sekonda të momentit të parë kur mbreti Faruk del nga hoteli Excelsior i Romës në rrugë në ditën e parë të tij të ekzilit. Pra, mbreti Faruk po psonte tashmë atë që kishin mësuar shumë prej monarkëve të tjerë, të cilët ai i kishte pritur në Egjipt, përfshirë dhe Viktor Emanuelin e Italisë dhe mbretin Zog. Le ta ndjekim.
faut-il s'y prendre pour transformer autant de défaites en autant de victoires? Paosia lui écrivait d'Alexandrie, tu es le premier à avoir tout compris. Il ajoutait ce qu'elle n'avait osé conclure, et celui qui n'a pas eu la force de l'entreprendre. Kalvari i familjes mbretërore me kolonelët egjiptian vazhdon 2-3 vite, ka një lloj tensionimi, pjesa më e madhe e tyre nuk pranon që ta njohë Mbretin Zog, mbyllet legata ose ambasada shqiptare në Kairo dhe zëvendësohet me ambasadën e shtetit komunist të kohës, pra të Enver Hoxhës. Mbreti Zog izolohet në vilën e tij në Aleksandri, një vilë e madhe. Pjesa më e madhe e njerëzve të tij nuk lejohen të kenë aktivitet, por mbi të gjitha Mbreti Zogi konfiskohet një pjesë përmes një truku financiar, pothuajse gjithë pasuria që ai kishte me vete dhe që mund të ishte garancia për jetesën e mëtejshme të familjes së tij dhe të oborrit që e shoqëronte. Pikërisht në këto momente ai vendos të transferohet nga Egjipti drejt Kanës në kushte të vështira ekonomike dhe padyshim të kushte dhe një trishtimi politik për arsyet asaj që po ndodhte në Egjipt. Le ta ndjekim se si e dëshmon mbreti Leka këtë transferim nga Egjipti drejt Francës dhe pse pikërisht në Francë. Jo ka qenë prap një çështje politike. Arsyetimi ka qenë se Dagibi ka qenë një element nacionalist, po Naseri ka pas shumë lidhje me komunizmin. Derisa heni Naseri kemi pas hala ambasadën në Egjipt. Ajo bëll, u qel me njëherë ambasada komuniste shqiptare. Pastaj filun të e ditë se Mbreti Zog ka pas lidhje me kryetarët e shteteve arabe, edhe një lidhje mjaft të fuqishme. Kërkon si me aprish ato lidhje, edhe na band një rrethëkim me bë një kërkesë plaçkash, material, armatim e gjëra të tilla. Atëre deri majtëm haps për 24 orë. Edhe na ishim rrethu, po kishim edhe disa gjenerala, edhe ish prefekt e Aleksandrisë, e kishim haps. Ishin brenda shtëpisë tuaj? Brenda shtëpisë tonë. Atëre nuk lëvizte asnjë para se të tjetër. Edhe disa për njerëzve tonë që ishin jashtë shtëpisë, jashtë oborrit, jetoshin jashtë, kur kanë pa si zhvillon të situata. Që shtëpia ishte rrethuar nga forcat e Naserit? Atëre ato ndërhyn me ambasadat të huaja, sidomos me ambasadat arabe. Ato mrena me njëherë bën një deklaratë se në rast se nuk shohet një punë, shtetet arabe të presin lidhjet diplomatike me Egjiptin. E këta Egjipti nuk mund të duronte. Edhe tërhoqi gjithë trupat edhe u liru. Po të qenë se baba nuk ka qenë me shnet shumë i fuqishëm në atë kohë, edhe u detyruam me nejt edhe pak pa gjatë në Egjipt, derisa u largum për në Francë. Ndërkohë duke ndjekur në çdo hap, sigurimi jep informacionin e parë për transferimin e Mbretit Zog nga Egjipti në Kan. Le ta ndjekim në Kan, në Francë. Le ta ndjekim këtë informacion se si vjen dhe se sa i hollësishëm dhe i detajuar është. Ndërkohë po i kujtoj edhe një herë që numrin e telefonit që keni të afishuar në ekran të dërgoni komentin tuaj, pra opinionin tuaj, nëse Mbreti Zog ka pasur një vdekje natyrshme apo përmes sigurimit shtetit është influencuar për të shpejtuar vdekjen e tij. Si dhe komente ose pyetje që keni që do t'ju përgjigjem më pas. Pra, kalojmë të ndjekim këtë material filmik në cilin bën fjalë për informacionin që sigurimi dërgonte ose agentët e sigurimit i dërgonin zyrës qendrore në Tiranë për transferimin e Mbretit Zog. Argëtimi në telegrami numër 74, datë 3 gusht 1955, njofton Piron Sem. Kemi njoftuar Ministrinë e Punëve të Jashtme se 2 gazeta të Parisit kanë shkruar për Zogun se së bashku me bashkëshorten e tij, djalin dhe pjesëtarët e tjerë të familjes, gjithashtu dhe suita e tij, janë nisur nga Egjipti më datë 30 korrik të vitit 1955 në drejtim të Francës, ku kanë zënë me qera 2 vila
njëra në qytetin Antibet e tjetra në Kanë, ku do të rinj një vit dhe pastaj do të niset për në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Vuan nga zemra, ka ardhur që të kurohet. Për hollësi, shihni radiogramën e hapur të Ministrisë së Punëve të Jashtme. Në Francë, vendosur në Klan, pra në një qytet të bregut kaltër, siç quhet, një ndër vendet me një prej qytetet me klimë të butë dhe të ngjashme me atë të jugut të Shqipërisë, Mbreti Zog zhvillon një aktivitet politik. Pikërisht në Klan, ati i mbërrin për një takim njëri prej agjendëve më të rëndësishëm që sigurimi i shtetit kishte infiltruar përmes Shqipërisë në rrethet e taratisurve ose të atyre që ishin larguar nga Shqipëria dhe që zhvillonin aktivitet politik. Quhej Suf Mullaj, ishte një ish oficer, një ish partizan i luftës, i cili më pas me një përpunim thuajse 10 vjeçar të sigurimit të shtetit në atë kohë ishte larguar nga Shqipëria duke krijuar përshtypjen që ishte i arratisur. Kishte udhëzime të sakta që në momentin e parë që do të kishte shanse që të infiltrojë në rrethet e të arratisurve në Perëndim, të bënte gjithçka që ishte e mundur për të bërë karrierë përpara, të bërë i besueshëm për ta dhe që të ishte i devotshëm në punën e tij, në mënyrë që të referonte sigurimit të shtetit gjithçka që ndodhte atje. Isuf Mullaj, i cili është dhe personazhi i një romanit famshëm të Shqipërisë së viteve komuniste titulluar Mërgata e Qyqeve, pra është personazhi kryesor nga kjo histori ka lindur dhe ky roman, rrëfen se si e ka takuar Mbretin Zog në takimin e tij të parë në Kanë të Francës. Është një intervistë gjatë që do ta ndiqni në ditët në vazhdim, nga e cila unë kam shkëputur vetëm disa pjesë që lidhen në raportet e tij direkt me Mbretin Zog. Le ta ndjekim këtë intervistë. Ku e takuat? Në pallatë mërtu. Në cilin qytet ishte pallati? Në Kanë të Francës, Kanë. Po, mbritët në Kanë? Mbrita në Kanë, ata kishin orën e të gjitha se kur do mbrita, të me atë edhe kolonel Hisen Selmani në hotel që kisha zonë. Po? Në hotel me 5 hija burrë. Jenë vetet sekretari për gjysmë legalitetit këto. Erdhi ju mori? Erdhi mori, jo, nuk më mori, po erdhi mori takime mua. Po? Më pjeti për të gjithë të dhënat, i paraqita të gjithë organizimin e legalitetit, punën e të gjitha ato që kishin bërë në ato, edhe i kishte ai, u isha do më thënë kuadri me perspektivë. Edhe ai më tha ato të vetat, më tha që mbretit kanë si të mire, ka të dhënat të mira për ti, ka kështu e kështu, pregatiste edhe ai terenin, edhe ato i kishte ai. Para 3 dite ka qenë Hasan Dosti në audiencë, e majti më thot mua 25 minuta. Mua majti 25 minuta, se 30 që audiencat e mbreti. A i pëlqie mua betet edhe i partisë tja, edhe më shtoj edhe 15 minuta, 25 minuta kam në një audiencë. Si ishte Mbreti Zog? Ishte një, pas mendimit tim, ishte burr me autoritet. Me autoritet. Zgjuar? Nuk fliste shumë, fliste rrallë, ishte shumë serios. Mendimet, ato kur i jepte të rralla, po digjonte më shumë. Po ndërkohë, pavarësisht se ishte në ruajtje dhe në gjysëm kushtet sekrete, pra nuk donte ta jepte adresën e tij, Mbreti Zog ose sigurimi dinte eksaktësisht se cila ishte adresa e Mbretit Zog. Ja radiogrami i cili njoftonte Tiranën për vendodhjen eksakte të tij. Informat. Adresa e Zogut është 15 Ruheneri, Laira Hadon, Kselit et Ois. Ahmet Zogu ndodhet në Paris dhe i sëmurë mbasi vuan nga kanceri. I vetmi që e ka vizituar ishte Kristo Thanasi nga Trebicka e Korçës. Ishte ortaku i Gallanit dhe i Kekos, së bashku me 2 të tjerë. Në Paris ndodhet dhe i biri dhe motrat e tij. Datë 24 gusht 1960. Ndërkohë, për Mbretin Zog fillojnë ditë të vështira për arsye të shëndetit të rënduar. Fillojnë të shfaqen sëmundje ose një koleksion sëmundjesh problematike të cilat, një pjesë të cilat nuk e linin as të flinte natën, ndjen të dhimbje në gjithë trupin sipas dëshmive të afërmve që ndodhin pranë tij. Aktiviteti i tij politik fillon të rrallohet dhe ai nuk është më i vëmendshëm sa ç'ishte më parë. Pavarësisht se Isuf Mullaj, një nga njerëzit që ka takuar në ato vite, dëshmon që ai ishte i kthjellët dhe mjaft i informuar për situatën që ndodhte. Pikërisht në këtë moment, ai gjithsesi gjente fuqi të jepte shpresë, sipas një dëshmie të dhënë nga Geraldina shumë vite më pas. Le ta ndjekim këtë dëshmi të saj. And he always
said to Leka, his son, to retreat doesn't mean to give up. You just get your strength together to go on ahead. Le të rikthehemi tani një momenti që e filluam ta prekim pak më parë për takimit të Isuf Mullait, njërit për agentëve kryesorë që sigurimi i shtetit kishte arritur të infiltronte pranë Partisë Legalitetit, kryetari i Partisë Legalitetit për Brukselin, pra për rrethin e Brukselit që u paraqit në pallatin mbretëror në Klan për takim me mbretin Zog. Cilat ishin, ose si e priti mbreti Zog atë, cili ishte thelbi i bisedës. Le ndjekim materialin e parë. Edhe kur vajta u për herë të parë atje, më pritën atje, tek ajo, ishi një vilë, jashtë Kanës, në qikë me një kodë, si që ishtë këtu vila, ja, po e njëjta. Atje, me pisha, me punë atje, rrethuar ajo vila, një katë që ishe, po kishte 7-8 dhoma. Atje, mësi, ta më familje mbretërore, pritën me përzëmërsi të madhe. Edhe kisha bërë dhe një sistemu, e kam dhe të ashtina atë të këtu në fotografi, atë dhe flamur mret. Atë dhe flamur mret, për këtë luftojmë neve. Ajo ishte iniciativa ime dhe ishe shpërndarë në gjithë antarë të legalitetit. Edhe kjo kishe bërë buju, kishe bërë qefi shumë edhe atyre. Dhe hytë ke Zogu? Po, edhe u kisha dërguar dhe atyre një 10 copë në ato. I kishin atje. Më kishin falënderuar për organizimin e gjithë. Kështu që vajta në të njohur unë atje. Sigurisht kishe marrë të dhëna edhe në atë tjera burime. Atë që nuk e dija se nuk po thash muaj se kë kam pjetur, kë s'kam pjetur. Ishte më i sigurt në atë punë. Edhe vajta, aty më pritën mire të gjitha atje, krejt nënjët, marroja jo se 30, më tha i koloneli mua. I sufta 30 minuta është audient. A 25 e ka majtë asa ndonë si më thot mua para 3 dite. Parnaj po tyja si të partizë veta 30 e këtë sigur. Kur unë hodha si të na kri adjutanti na Hisen Selmani, du më thënë që... Erdi koha? Erdi koha. Aje ishe karshi për karshi, një tavolinë mes, karshi ishe aji me mretëreshën, këte isha unë, ja karshi, afer. E tha jo, i tha. Po cilat ishin pikat kryesore të interesit mbretit Zog? Çdonte të mësonte ai nga një njeri që sipas të dhënave isha rratisur nga Shqipëria vetëm pak vite më parë, pra kishte informacion shumë të freskët se ai i mbretit, i cili ndodhej në mergim prej pra ato momente prej afro 20 vjetësh. Le ta ndjekim edhe një herë dëshminë e Isuf Mullait. Për çfarë të pyeste Zogu? Për gjënjen në Shqipëri. Si ishte gjënja në Shqipëri? Çfarë reformash po bëshin në Shqipëri? Si zhvillohej situata në Shqipëri, kishte tensione, kishte gjëra gjithë. Më pjeti edhe për iterarin, se si u arratisa në Shqipëri. Edhe bëri një vërejtje, tha atjeta ka qenë edhe në kohën time ke kalua në një vend shumë të rrezikshëm, ruhet ajo, thot, gjithmonë, thot. Po s'di atjetër i tashu në vëndet e tjera, edhe atje duke ditur që lumi të qonë drejt në Greqi. Në Greqi, thash, atje unisa i tashu. Si i thonë asaj, o vdekje o liri... Kishte informacion Zogu për gjendjen në Shqipëri? Kishte informacion. Kishte informacion e thashu, atje bë mua bete, po unë bërë edhe një di nërhyri atje. Për këta, u dhe hekstat në Shqipëri. Edhe ata nuk kanë bërë, kejta kanë veprua si pas situatave, tha. Ta Zogu. Po qërë thonë për neve anej në Shqipëria? Po ja, i thash, unë altë madhë një thonë, i thash, kjo unë nuk jem dakord me atë, i thash. Kjo thonë ata, i thash, ose që e kryojnë opinion. Kjo thonë, i thashu, që pse mbreti ikut, kishte në njërë, kishte luftuar bashkë me popullin. Po i thashu, nuk kemi dëgjuar në njëra ato punë, bëheshin kone me sjetës ku luftonin me shpata, i thashu edhe me sin kone Skënderbeut. Të tërë mbretërit, i thash, edhe mbreti Belgjikës, edhe i Grekis, edhe Italisë, hikën, i thashu. Hikën, se luftojnë ushtarët e oficerët e generalit, nuk do vej mbreti vetë në luftë. A kishte shpres? Unë këtë mendim kam të pak, i thashu. Pa ata e cilësojnë si pikë të dobet këta, i thashu. Atë edhe e thonë gjithmonë. Thonë edhe këtë gjë tjetër që mbreti të kishte ardhur dhe ai në Shqipëri gjatë luftës.
të kishte ngritur. Cili ishte reagimi zogut? Para të thënë, edhe ka një farë të drejtë, thot ai, por ata nuk e kanë ditur se që marrëdhënie kanë pasur unca me englezët e me amerikanët. Edhe ki doli në një pikë atje që englezët edhe amerikanët kishte bërë ki një bisedë të fshehtë, domethënë imtime me ata, kur do fillonte lufta e dytë botërore, edhe englezët edhe amerikanët këto kondite që të mirët e vetë personalisht pjesë në luftë ki, nuk i kishin pranuar. Për shembull i thashu, çfarë s'pranuan englezët e amerikanët? Nuk pranuan, tha, që të hinë se u kërkova, tha, që ata të ma bënin de facto të njohur, tha, Kosovën e Çamërinë, tha. Kishin pjesë të komi shqiptar, tha, edhe ata, unë të futesha me të gjitha forcat e mia në luftë, ama në marim të luftës, nëse do të fitonin, këto të kenë të aprovuara. Po a ishte Jusuf Mullaj, i vetmi agent kaq pranë familjes mbretërore dhe oborrit mbretëror? Cila ishte në fundit detyra tij? A kishte ai një detyrë thjesht për survejimin e mbretit dhe të oborrit mbretëror, apo një detyrë për të ndërhyrë dhe mundësisht për të eliminuar një mbretin ose pjesëtar të tjerë të familjes mbretërore? Për të diskutuar, për të njohur me këto informacione, le të ndjekim pak më pas emisionin, shkëputemi vetëm pak sekonda për spotet publicitare dhe rikthehemi sërish në transmetim të drejtë për drejtë. Pra e me rikthyer sërish në transmetim të drejtë për drejtë në këtë emision mbi vitet ose jetën e familjes mbretërore dhe të mbretit Zog në mergim, si dhe survejimit që ati i bënte shërbimi sekret shqiptar, shërbimi sekret komunist, sigurimi i shtetit. Ishte një survejim i shumëfisht, një survejim që sikur se vëmre bëhej jo përmes thjesht një apo disa persona, por dhe përmes arritjes pra të depërtimit deri në nivele shumë pranë familjes mbretërore. Një pjesë të raporteve që keni ndjekur tregojnë ose dëshmojnë që bëhet fjalë për informacion shumë të detajuar si dhe për të dhëna që i takojnë. Jo vetëm momentet, pra jo vetëm atyre që kanë ndodhur, por dhe atyre që pritet të ndodhin në të ardhmen. Pra duket se ka pasur një rekrutim dhe tek njerëzit pranë mbretit. Ju ndoqët dëshminë e Jusuf Mullajt, sikurse thash një dëshmi e rrallë, sepse ai ka qenë një prej personave që ka depërtuar pranë oborrit, ka pasur rastin të takojë mbretin, ka qenë kryetari i lëvizjes të Partisë Legalitetit për Brukselin deri në vitin 1964, pra 3 vjet mbas vdekjes mbretit, kur u detyrua pas dekonspirimit që erdhi që të linte Brukselin dhe të kthehej në Tiranë. Ai është personazh, është bërë më pas nga shkrimtari Nasho Jërgaqi, personazh i një romani të famshëm të asaj kohe titulluar Mërgata e Qyqeve. Dëshminë e plot të Jusuf Mullajt, një intervistë në cilën ai rrëfen të gjithë karrierën e tij, do ta ndiqni në ditët e ardhshme, për arsye se unë kam përzgjedhur vetëm disa momente për këtë emision të sotëm. Rikthehemi tani se cili ishte oborri mbretëror, jo oborri i afërt, pra jo familja, thjesht familja, po njerëzit që shoqëronin mbretin në Kan. Ju do ndiqni një material marrë poshtu nga kasetat e vjetra të familjes mbretërore të rihedhura më pas, pra është një material që ka ardhur në shumë drejtime, që ndoshta ka një cilësi dobët, por me zërin origjinal do të vini ose do të prezantohen të gjithë njerëzit e afërt të mbretit Zog, njerëzit besnik këtij, si dhe vila ku ai banonte në Kan. Le ta ndjekim. Dhe tjetë kolonel Lysen Silmani, kapiten Qazim Preni, prins Tati, disa tje që unë si njofë. Por në këtë moment, nëse survejon dosjen e Mbreti Zog, rezulton ose të paktën arrin një përfundim shumë të çuditshëm. Jo vetëm që Mbreti Zog survejohej nga agent të sigurimit të shtetit, agent të shumëfisht sigurimit të shtetit në disa drejtime, por për të vërtetuar ose për të pasur një ide të përvërtetësinë e informacionit. Dhe vetë agentët e sigurimit survejoheshin nga agent të tjerë të sigurimit.
Pra ishte krijuar një rreth ose një lloj rrjete e cila nuk lejonte që të rrithë asnjë prej informacioneve. Pra, ishte Mbreti Zog dhe familja e tij që survejohej nga agentë të ndryshëm sigurimit shtetit jashtë ose ndoshta brenda oborrit mbretëror dhe kishte agentë të tjerë që survejonin po ashtu agentët. Pikërisht për të bërë këtë check-up, pra për të parë se cili ishte mënyra se si e survejonin ose vërtetonin informacionet e njëri tjetrit. Sigurimi i shtetit, unë kam marrë nga dosja e sigurimit shtetit 2 materiale. I pari bën fjalë për një takim të Mbretit Zog me një agent të sigurimit të quajtur Manushi. Është pseudonimi, nuk kam arritur të identifikoj se cili prej tyre është, padyshim që tregon që është një person jo shumë i rëndësishëm, pra jo shumë i afërt i mbretit, por padyshim me një lloj peshe në emigracionin shqiptar. Le ta ndjekim se si e raportonte qendrës, pra Tiranës, këtë takim ky agent. Të bëhet informacion për ministrin. Informohemi nga Franca se me rastin e Bajramit ka shkuar në kan të Francës agenti jon Manushi dhe ka takuar Zogun dhe të birin e tij Leka, i cili kishte ardhur nga Anglia mbasi Zogu do të aplikojë në favor të birit, gjë që s'ka ndodhur. Në bisedën që kishte pasur me të dy, i kishte folur mbi termin toksor të Shqipërisë dhe kishte thënë se kur ka qenë në Amerikë pas ka folur kundër pretendimeve greke duke i refuzuar ato. Zogu nuk kishte folur asgjë kundër udhëheqjes son. Kishte mësuar nga Zogu se ky i fundit do të vinte në afërsitë të Parisit, ku do të blinte një shtëpi rreth 130 milion franga franceze. Pranë tij banonte një person i quajtur Qemal Beu dhe që e thërisnin ministër. Në radhë të oficerëve që janë me Zogun ndodheshin dhe Bajazid Boletini, Enismat Shtrati, ky i fundit nuk shkonte mirë me Zogun. Mbasi ishte i pakënaqur nga trajtimi që i bëhet dhe ishte shprehur se Bajaziti dinte hallet e tij. Në bisedën me Hyssein Selmanin, ky i kishte thënë se lëvizja e legalitetit nuk funksionon si parti, por për 2 deri në 3 muaj do të riorganizohet. Data e telegramit 14 maj 1957. Është njëri prej informacioneve, sikur se thash, nëse do të vini re një pjesë e madhe e dosjes bën fjalë ose ka për raporte në të cilat njëri agent i sigurimit verifikohet për besnikrinë e tij dhe për vërtetësinë e informacionit të tij nga një agent tjetër. Materiali i dytë bën fjalë po ashtu për një takim të mbretit me një tjetër agent sigurimit i cili raportonte direkt Tiranën komuniste të asaj kohe, agenti quhet Kalaja. E kam shumë vështirë ta identifikoj për arsye se pjesa më e madhe tyre janë me pseudonime, por gjithsesi është një material shumë interesant për të parë, sikur se thash, nivelin e survejimit të Mbretit Zog dhe mënyrën se si ai ndiqej. Informohemi nga Franca datë 20 dhjetor 1957 nga burimi jon. Për ta provuar, Klan e dërguam tek Zogu në Kan. Më 11 dhjetor të vitit 1957, ai shkoi në vendbanimin e Zogut. Atje e pritën shumë mirë dhe Bajazid Boletini, që ishte miku i Kalas dhe që qëndronte pranë Zogut me titullin kolonel, i tregoi se Zogu ishte shumë i sëmur nga zemra dhe doktori ja ka ndaluar çdo takim me cilin do dhe ai qëndroni izoluar në vilën e tij. Çdo ditë shkon një doktor i za për ta pasur atë në kontroll të vazhdueshëm. Bajaziti paraqitej mjaft i demoralizuar dhe tha se po vdiq Zogu do të mbetemi shumë keq. Bajazitin e kishte porositur që të mos thoshte ndër shqiptarët e tjerë se Zogu ishte i sëmur. Në prill të vitit 1957, me rastin e ditëlindjes së djalit të Zogut, ky i fundit e deklaroi të birin të përgjigjes si princi trashëgimtar. Me rastin e 28 nëntorit, kishte dhënë një pritje në një nga hotelet e vendit ku banon. Kishte ftuar mjaft njerëz, kishte qenë në pritje dhe ish mbretëresha e Bullgarisë, është fjala për Xhovanën. Kalan e kishte pritur e shoqja e Zogut në emër të tij dhe i kishte kërkuar falje për faktin që ai nuk e priti sepse ishte i sëmur dhe doktorët ja kishin ndaluar kontaktin me vizitorët. Ekonomikisht, Kalaja thotë se nuk ishin në gjendje të mirë. Pra, sikur se e shihni, bën fjalë që në fillim të këtij raportimi thuhet, për ta provuar Kalan e dërguam tek Zogu. Pra, po çekoheshin dhe vetë agentët se sa të aftë do ishin të jepnin informacione dhe sa realist ishin informacionet e tyre. Padyshim që në këtë lojë spionësh, në këtë po quaj
poker spionësh, secili tentonte të verifikonte besnikrin e tjetrit. Pra, janë fundi viteve 50, janë vitet e fundit dhe të Mbretit Zog, ndërkohë ai ishte në gjendje të rënduar shëndetësore sikurse vjetre, në një seri informacionesh të tjera. Njoftohet sigurimi me detaje për smundjen e Mbretit Zog. Detajet janë shumë të çuditshme, unë nuk kam arritur të sjell të gjitha për arsye të cilësisë dobët. Ka detaje në të cilat tregohet ose përshkruhet me hollësi vila ku banonte Mbreti Zog. Përshkruhet se nga dalin, nga bien penxheret kryesore, cilat janë penxheret ku fle Mbreti Zog dhe cila është dera, pra si dela jo në rrugë kryesore. Sa e mundur është që në rast të një aksioni nga kjo vilë të mund të largohen personat që ta kryejnë atë. A dilet në rrugë tjera dytësore apo mund të dilet në një rrugë të gjerë nga e cila mund të zhduken. Ka gjithashtu informacione të sakta mbi hyrjet dhe daljet e doktorit personal të familjes mbretërore, si dhe sugjerimet që ai i ka dhënë Mbretit Zog për shëndetin e tij. Pra ka një informacion të detajuar që të bën të besosh se informacione ka pasur dhe brenda oborit. Po ashtu, një pikpyetje tjetër ngrihet nëse vëre këto informacione. A ka pasur një pikë kontakti zyrtare ose natyrisht zyrtare por të fshehtë midis udhëheqësve komunistë të kohës dhe Ahmet Zogut? A kanë shkëmbyer në distancë mesazhe midis tyre Enver Hoxha dhe Ahmet Zogu? Është një nga misteret më të mëdha që dosja e sigurimit të shtetit të lë të kuptosh që ndoshta diçka e tillë ka ndodhur, por padyshim nuk jepet asnjë informacion ose informacioni që ka qenë për këtë është zhdukur ndërkohë. Po cila ishte detyra që agjentët kryesor të sigurimit të shtetit kishin pranë Mbretit Zog? Njëri prej tyre që është ende gjallë, pra Isuf Mullaj, dëshmon se cila ishte detyra që ai kishte. Çi kishte ngarkuar sigurimi i shtetit, sa herë raportonte sigurimi i shtetit dhe si i merrte urdhrat nga sigurimi i shtetit, pra detyrat nga sigurimi i shtetit dhe si do t'i zbatonte ato. Le ta ndjekim këtë material. Çfarë detyre kishit ju pranë mbretit në momentin që u atashuat pranë Partisë Legalitetit? Çfarë misioni kishit nga sigurimi? Misioni jonë i sigurimi ishte ta marrim gjithmonë në kontroll situatën atje. Kush ishte, kush delte, kush shkonte, me këtë takime bënte, me shtete, me ambasada. Çonit raporte pranë sigurimit? Si? Çonit raporte pranë sigurimit? Po të gjitha raportet do çoheshin sigurimit. Me shkrim apo? Po me shkrim. Me të gjitha. Me goje, me shkrim, me të gjitha. Ajo ishte detyrë. Sa herë raportonit afërsisht? Si të paraqitet koha, si të paraqitet, nëse s'kish. Po sa agent kishte sigurimi pranë Mbretit Zog dhe mbi të gjitha, a kishte dieni njëri prej agentëve të sigurimit për agentin tjetër? Pra, a e njihte një agent i sigurimit agentin tjetër të sigurimit, apo secili vepronte i vetëm dhe askush nuk kishte dieni për tjetrin? Pikërisht për t'i dhënë përgjigje kësaj pyetje, le të ndjekim edhe një herë dëshminë e Isuf Mullajt. A kishte pranë oborrit Mbretit dhe agent tjerë të sigurimit? Atje mund të kishte, por agentura jonë ishte 1-1, kupton. Pra ju nuk e dinit që agent të tjerë? Nuk e njohim njëri tjetrin. Ishte e sigur që kishte edhe të tjerë? Atje edhe mund të kishte. Për mua një kishte, ai guzhinjeri për shembull ishte. Ishte agent i sigurimit. Edhe të tjerë mund të kishte, por ishin lidhjet 1-1. Secili vepronte për llogaritë vet. Për hesapin e vet. Po informacioni që ju çonit, ballafaqoi me informacionin që çonin tjerët? Verifikoi? Jo, nuk ballafaqoi, gjithkush për veten e vet. Jo, në sigurim them, ballafaqoheshin informacionet pastaj. Qendra i ballafaqonte, po neve nuk na tërriste të bënte ballafaqim. Po në një detyrë specifike, kishit pranë Mbretit? Apo thjesht vetëm informacion për të mbajtur në kontroll dhe për informacion? Vetëm për të mbajtur në kontroll të tëra lëvizjet dhe të kishim agenturën që do të dërgonin ata në Shqipëri, ta deshifronin qysh atje të mos vinin. Pra sikur se dëshmon dhe Isuf Mullajt, të paktën njëri prej njerëzve më të afërt të Mbretit Zog, pra guzhinjeri i tij, mund të ishte agent i sigurimit të shtetit. Padyshim që ka pasur edhe agent tjerë që rrethonin atë për të cilët ai nuk kishte dieni. Po sikur se thash, problemi kryesor, se pikpyetja më e madhe që shtrohet në të drejtim ose në këtë rast është, cila ishte detyra e agentëve të sigurimit të shtetit? Përse ata qëndronin pranë Mbretit Zog? Thjesht për të informuar për atë që po ndodhte, pra thjesht për të informuar për aktivitetin e Mbretit Zog, thjesht për të informuar qendrën në Tiranë për aktivitetet mundshme që Zogu mund të ndërmerrte kundër komunizmit, pra për grupet e diversantëve e tjerë, në mënyrë që ata t'i kapnin, t'i identifikonin, apo për eliminimin e atyre personave që bërbënin rrezikshmëri. Pas vdekjes në 1949, në shtator të vitit 1949 të Mitat Frashit, njëri prej figurave të rëndësishme në perëndim të emigracionit në perëndim,
Ahmet Zogu mbetej figura më e rrezikshme për shtetin shqiptar. Mbetej tetë e rrezikshme sidomos në fund të viteve 50, rreth vitit 59-60, kur bazat ose pushteti i komunisti kohës po lëkundej nga sherrët brenda kampit komunist dhe nga përballja me sovjetikët në atë kohë. Pikërisht në këtë kohë, pra duke nisur që nga viti 58-59, shëndeti Mbreti Zog bëhet më i rënd, ai ka një shëndet nga i cili vuan në mënyrë të vazhdueshme. Unë kam marrë një material filmik i cili sjell, duhet jetë disa javë përpara, sjell momentet e fundit ose imazhet e fundit që ekzistojnë deri më sot për Mbretin Zog përpara vdekjes tij. Janë momentet e fundit kur ai është në gjendje shumë të rënduar shëndetësore, janë disa filmime familjare, të cilat i kanë veshur me një dëshmi të njërit prej historianëve më të mirë që ka shkruar për Mbretin Zog dhe për historinë e Shqipërisë në ato vite, Bernd Fischer, në të cilën rrëfehet se si ishin ditët e fundit Mbretit Zog. Pra është teksti i librit të Bernd Fischerit Mbreti Zog dhe përpjekja për stabilitet në Shqipëri, e veshur me materialet filmike shumë interesante, ku dëshmohen pamjet e fundit të mbretit shqiptarëve në pleqërinë e tij, jo shumë të vonë, sepse është ende i ri në moshë, është vetëm 65 vjeç në atë kohë, por në një gjendje të rënduar shëndetësore. Le të ndjekim. Gjatë viteve të qëndrimit në Francë, Geraldina kujton se kreti jeta e përditshme ishte e mbushur prej 24 orë rënkimesh. Zogu nuk mund të flinte më shumë se disa orë gjatë natës, me gjithë përdorimin e shumë të hapeve të gjumit. Ai nuk dilte kurrë nga shtëpia dhe mbretëresha largohej rrallë prej tij, duke u tremur ndonjë infakti në mungesë të saj. Sëmundja e rëndë e vazhdueshme e pengonte atë disi të qëndronte në kontakt me situatën politike botërore. Aty nga fundi i viteve 50, kur sëmundja e kishte shterruar energjitë, Zogu filloi të bëhej shumë apatik dhe melankolik. Në pamundësi të informohej politikisht për shkak të sëmundjes, u duk se i humbi krejt interesin për jetën. Në fillim të vitit 1961, Zogu, tashmë i shndërruar në një skelet, u shtruar në spitalin Foch në të dalë të Parisit, ku kaloi muajt e fundit të jetës. Pra ishin momentet e fundit të Mbretit Zog, janë vetëm dëshmi filmike që ne kemi në gjalljet të tij, është rreth vitit 1960, pra kur ai ishte në moshën 65 vjeçare dhe jetonte ende në Kan. Pak javën pasaj do të transferohej nga Kana për në Paris, në periferitë e Parisit, ku do t'i nështrojë një terapie shëruese në një prej spitalet të Parisit. Ndërkohë ai vuante me sa duket nga një sëmundje e pashërueshme. Por pikërisht këtu nis dhe misteri më i madh i kësaj historie. Ai ishte realisht një sëmundje natyrale, nga ato normalet që një çdo njeriu mund të ndodhin në jetë, apo Mbreti Zog ishte viktimë e një helmimi me efekt të ngadalshëm. Pra, a kishte ndërhyrë sigurimi i shtetit për ta eliminuar Mbretin Zog përmes një helmimi apo jo? Nuk ka padyshim që kjo është një përgjigje shumë e vështirë për t'u dhënë, ka mendime të ndryshme për të. Dëshmitarët e fundit ata që kanë qenë pranë familjes janë gati të betohen se nuk ka ndodhur një gjë e tillë, se Mbreti Zog ka pasur vdekje të natyrshme, ka njerëz që kanë punuar pranë sigurimit të shtetit që dëshmojnë se Mbreti Zog realisht është helmuar, sidomos ata që kanë marrë me verifikimin e fakteve. Pra, në këtë paqartësi informacioni, kur secili shpreh opinionin e tij, dhe unë do doja që dhe ju ta shprehnit përmes një mesazhi, po apo jo, pra është helmuar apo jo, në numrin e telefonit që keni të afishuar në ekran, ka vetëm një dëshmi që mund të tregojë se të paktën sigurimi i shtetit ishte më së informuar, ishte më së i përgatitur ta bënte një gjë të tillë. Bëhet fjalë për një material i shkruar me dorë, çuditërisht ndryshe nga gjitha materialet e tjera të dosjes Ahmet Zogut, i firmosur në fund të tij nga ministri i Brendshëm Kadri Azbiu. Është një material prej 6 faqesh, në të cilën tregohet ose bëhet i detajuar plani për helmimin e Mbretit Zog. Ka vetëm një pikpyetje i cila i lihet rastësive ose mundësisë që do të krijojë. Nëse Mbreti Zog do të helmojë i vetëm përmes një helmimi me efekt të ngadalshëm, apo do të gjendej një mënyrë që ai të eliminohej me gjithë familjen e tij përmes një helmimi masiv që do të bëhej në oborrin mbretëror. Pra të eliminohej Mbreti, Leka, si dhe Geraldina, si dhe gjithë njerëzit e afërm të tij. Pikërisht, ky plan nuk detajohet, por thuhet, në momentin e caktuar të merret vendimi më i mirë. Sigurimi i shtetit kishte hyrë deri në detaje për të përcaktuar se si do të ndodhte helmimi i Mbretit Zog. Unë kam shkëputur nga ky material për 6 faqes, që ishte shumë i gjatë, vetëm pjesën ndoshta më thelbësore të tij, që rrëfen me detaje se si do të ndodhte ky helmim.
Për ta vënë në lëvizje këtë plan, është zgjedhur një bashkëpunëtor i sigurimit i afërt, i quajtur Elmeta. Është e vështirë të kuptohet nëse është femër apo është mashkull, por duket se do të jetë karremi kryesor që do të përdorë sigurimi i shtetit për të helmuar mbretin Mërgim. Le ta ndjekim materialin. Me vajtjen e Zogut në Francë, vigjilencës tonë i del përpara përpunimi i tij dhe sipas të dhënave dhe alibive që do të na paraqiten, do të organizohet atentati për vdekjen e tij. Për këtë qëllim, neve do të drejtojmë Elmetën e cila do të shkojë për vizitë dhe me anë të saj do të bëjmë studimin e shoqëruesve. Studimi do të konsistojë në kontaktet morale dhe materiale të personelit që shoqërojnë Zogun. Cilët janë këto? Lidhjet familjare që kanë në Shqipëri dhe sa të lidhura janë ato me njerëzit e tyre në vendin tonë. Në këtë drejtim të shërbimit dhe si e shikojnë gjendjen e sotme të vendit tonë e të tjerë. Nga një studim i hollësishëm që do t'i bëjmë këtij objekti, ne do të marrim propozime konkrete për rekrutimin e elementit që paraqitet në kushte të mira. Për këtë qëllim, duke i kushtuar kujdes të veçantë këtij problemi, do të shfrytëzohen kontraditat e ekzistencës midis tyre dhe çdo mundësi tjetër që paraqitet, duke përdorur më në fund përvojën pozitive për punën tonë, duke përdorur kështu më në fund dhe paran, madje dhe premtimet për të siguruar jetesën. Në drejtim të këtij objekti, Elemeta do të udhëzohet që të fitojë simpatinë e tyre, Zogut dhe familjes, të paraqitet në gjendje të keqe ekonomike, si rrjedhimi i shpenzimeve që ka bërë dhe detyrimeve që ka akoma nga aksidenti me makinë vitin e kaluar. Të kërkojë ndonjë ndihmë dhe të tregohet se është zogist i flakt. Për të njëjtin qëllim të rimerret lidhje me një ose me shumë takime me garsonin, prej të cilëve të merren informata rreth objektit në fjalë, me anë të cilave nga njëra anë të verifikohen të dhënat e Elmetës dhe nga ana tjetër të provojmë saktësinë e të dhënave të garsonit. Sigurisht që takimet me garsonin do të bëhen në mënyrë të befasishme. Në qoftë se arrim të rekrutojmë për agent në shërbim të punës sonë, ndonjë nga njerëzit besnik që shoqërojnë Zogun, do të marrim masa mbasi të kemi studiuar mundësinë për zhdukjen e tij. Në këtë studim do të parashikojmë helmimin e tij dhe të birit, ose të krejt familjes, duke përdorur helmin në ushqim ose në pije. Nga ana tjetër, duke u informuar nga Elmeta, të cilës do t'i ngarkohen për detyrë ose nga disa burime të tjera, do të studojmë doktorin që mjekon Zogun. Në këtë drejtim, do të bëjmë studimin e rrethit të doktorit, qëndrimin e tij dhe të rrethit shoqërore e miqësor, për të bërë të pamundur një nga studimet e gjithanshme që të gjejnë elementin e përshtatshëm, i cili i udhëzuar nga ne të garantojë zhdukjen e Zogut me anë të doktorit. Mendoj se po të shkohet në vendbanimin e tij, edhe në disa raste ta therasin të vinë në qendër dhe si të merren disa takime, atje ku jemi për punë, të studiohet mirë e të bëj mirë rekrutimin e tij. Këtë mund ta përdorim si njeriun tonë, të cilit do t'i besojmë financimin e doktorit për të helmuar Zogun, pasi të provojmë besnikërinë karshinesh. Kandidati është tip mjaft i zgjuar dhe di të manovrojë në situata të vështira. Për rekrutimin e kandidatit na favorizon kondita në të cilët gjendet ai, dhe sidomos në qoftë se gjyqi përfundon në mënyrë negative. Ai është i shtrënguar të riadhesohet. Ky avantazh na jep mundësinë që ta rekrutojmë dhe ta drejtojmë për të realizuar zhdukjen e Zogut. Duke shfrytëzuar të gjithë mundësitë tona me anë të agjenturës, kandidatëve dhe miqve, të organizojmë punën në drejtim të objektit në fjalë, për të bërë përpunimin e tij. Dhe sipas kandidatëve që do të na paraqiten, do të hartojmë planin për zhdukjen e Zogut. Qendra do të vihet rregullisht në korrent të çështjes dhe do të paraqiten propozime konkrete. Algjeriani. Pra ishte ky një pjesë e një materiali prej 6 faqes, sikurse e thash, në të cilën sigurimi i shtetit vë në dieni ministrin, vë në dieni sigurimin dhe më pas firmoset, ekziston sipër firma e ministrit brendshëm Kadria Zbiu, i cili jep urdhrin për ekzekutimin e këtij plani. Ekzekutimi i këtij plani, sikurse thash shumë i gjerë, synonte helmimin e Mbretit Zog. Është një plan i vitit 1957, nëse do ta vini re atë me vëmendje, do të shihni që pjesa më e madhe e planit drejtohet në mënyrën ose përqendrohet në mënyrën se si do të gjenin dikë
që ta penetronin ose ta përdornin për të rekrutuar doktorin e Zogut në mënyrë që të kryenin helmimin e tij. Njëkohësisht aty vjen në funksionim të gjitha ose vjen në përdorim të gjitha mjetet që një shërbim fshet mund të përdorte. E para, presioni ose dhuna psiqike ndaj njerëzve të afërt Zogut për arsye të familjeve dhe fëmijëve që ata kishin lënë në Shqipëri. Shkruhet qartë që të gjithë ata që kanë familje do t'ju bëhet presion që o të bashkëpunojnë me ne ose familjet do t'ju zhduken. E dyta, përmes rekrutimit me para. Pra vënia në dispozicion të shumave të mëdha dhe garantimi i jetesës të atyre personave që do të merrnin pjesë në zhdukjen e Ahmet Zogut. Dhe e treta, padyshim përmes dhunës, përmes kërcënimit për eliminim fizik të vetë personave që do të refuzonin të bashkëpunonin në këtë plan për elimimin e Mbretit Zog. Është viti 1957, do duhen dhe 4 vjet që Mbreti Zog të ndroi jetë në 9 prill të vitit 1961 në një hotel, në një spital të Parisit. Po a ishte vdekja e Zogut një vdekje natyrshme? A ka vdekur ai realisht nga kushtet natyrore apo ka qenë i helmuar? Është një pyetje shumë e vështirë për t'i dhënë përgjigje, është një pyetje e cila përfshin disa nga njerëzit kryesor që janë pranë tij. Unë kam zgjedhur disa dëshmi për të treguar se ka pasur apo s'ka pasur, është zbatuar apo nuk është zbatuar ky plan. Dëshmia e parë i takon Mbretit Leka, i cili në vitin 1999, në maj të vitit 1999, gjatë një interviste në Afrikën e Jugut, më shprehur eksaktësisht se Mbreti Zog nuk ka vdekur i helmuar, e ka ndruar jetë nga sëmundja e kancerit, sëmundja e pashrueshme e kancerit, e cila u zbulua gjatë një konsultimi në spitalin e Parisit, por gjithçka ka qenë në rregull. Ndërkohë, ka pasur dëshmi të tjera, të cilat tregojnë se Mbreti Zog realisht është helmuar. Po cili është mendimi i Isuf Mullajt, sikur se thash agenti më i afërt i sigurimit të shtetit, i cili ndodhej pranë Mbretit ose në rrethet periferike të tij. Le të ndjekim dëshminë e parë, në të cilën Isuf Mullaj pyetet nëse ka pasur apo jo një plan konkret, pra ekzekutim plani për helmimin e Zogut. Ka pasur një plan për ta helmuar Mbretin Zog? Ja, nuk ka ekzistuar një gjë, se po donte për një gjë të tillë bëshim. Kishin tëra mënyrat që mund ta bëj, mund të bëj një gjë të tillë. Po të donin. Po. Edhe unë kam lexuar dhe ato që ka dhënë ai Mersini e tjera. Ke parë dhe ti ato Jonus Mersini. Nuk ka pasur interes. Po të donin e bënin. Ore na po të donin bënim kiametin atje. Por nuk të lejonin të bëje. Edhe unë këtu nuk e dia sot atë enigmë. Përse? Pse nuk të lejonin? Pse nuk lejonin. Edhe veje dere në i farë punën, për shembull kështu e thoshin stop, këtu jo. Për shembull, për çfarë punët thoshin stop? Po të donim neve ata, forca kishte sigurimi i jonë, edhe ai i mirë informuar, ai ki kishte edhe në dorë, ata i zhdukte të gjithore. Mirë për Enver Hoxha këtu, se kam bërë njëherë një si punë prove, si punë testimi. Testimi, po? Testimi, ai tha stop. Për çfarë testim? Çfarë doje të bëje? Që unë mund të zhdukja 400 veta njëherë në një mbledhje. Po. Ai tha stop. Ishte direkt nga Enver Hoxha? Ka dhe vrejte unë atëre. Ishte përgjigje direkt nga Enver Hoxha stop? Direkt. Por ndërkohë Isuf Mullaj, sikur se thash, njeriu që ndodhej më pranë Zogut ndër agjentë të sigurimit të shtetit, duhet të ketë pasur dhe të tjerë, por i vetmi që ende mund të dëshmoj, lë një hije dyshimi nëse Mbreti Zog ka vdekur nga një vdekje natyrshme, apo ndoshta ka qenë dhe një efekt e një helmimi të ngadalshëm. Le ta ndjekim dëshminë e tij. Mbreti Zog ka vdekur nga kushte natyrore apo është helmuar, sipas perceptimit? Sipas mendimit tim, ai ka vdekje natyrore. Mund të jetë edhe në vdekje ngadalshme, mund edhe ato se përjashtoj. Në helmim i ngadalshëm. I ngadalshëm. Por ju personalisht s'keni pasur mision për ta eliminuar. Nuk kemi pasur mision për ta zhdukur, se po të kishim mision nuk kisha bërë atë punë. E bëje dot? Po, se bëj, po na ishim kamikazu burri dhe. Na kamikazu. Pra, logjikisht duhet të ketë qenë vdekje natyrshme, por mund të ketë qenë dhe i helmimi ngadalshëm. Mund të ketë qenë dhe ashtu. Por më tepër ka kjo e natyrshmja. E natyrshmja pse? Se ai ka qenë me kancer. Pra një hije dyshimi ekziston gjithmonë nëse Mbreti Zog është helmuar nga sigurimi i shtetit, plani për eliminimin e tij siç e vutre ishte hartuar që në vitin 1957 dhe kishte marrë okein e ministrit brendshëm të asaj kohe. Pra ishte firmosur nga ministri i brendshëm i asaj kohe që
të vijej në veprim, ose të paktën të ekzekutojë. Nuk dihet nëse ka arritur të ekzekutohet, sepse që nga momenti i ekzekutimit e deri në finalizimin e tij mund të ketë pasur mjaft probleme, por kjo pikpyetje duket se do vazhdoj të shqetësoj një periudhë të gjatë kohë historiografinë shqiptare. U helmua apo ishte një vdekje natyrshme? Në vitin 1961 Mbreti Zog ishte personaliteti i fundit i rëndësishëm i emigracionit politik shqiptar që ekzistonte në atë kohë. Me vdekjen e tij, emigracioni shqiptar humbi pothuajse të gjithë peshën dhe që nga ky moment, pra që nga viti 1961 e në vazhdim, ai u shpërbë duke pasur vetëm disa xhepa të parëndësishëm rezistence, por jo më një kokë të rëndësishme e cila mund të ishte alternativë për zëvendësimin e pushtetit në Shqipëri. Megjithse dhe vetë Mbreti Zog duke se kishte humbur këtë në vitet e fundit. Vazhdojmë me spotet publicitare dhe rikthehemi pas pak për pjesën e fundit të emisionit, gjithashtu shumë interesante. Pra jemi rikthyer sërish në transmetim të drejt për drejt në këtë emision mbi jetën e Mbretit Zog dhe familjes mbretërore në mergim, si edhe mbi survejimin ose ndjekjen që ati i bënte sigurimi i shtetit. Një ndjekje shumë interesante, një pjesë materialeve ne kemi arritur të sjellim këtu përmes dosjes së tij, një dosje e zhdukur në fund të viteve 80, por e ruajtur në mikrofilmat e sigurimit të shtetit ku dallohen të gjitha detajet e ndjekjes tij. Është e çuditshme që në dosjen e ndjekjes Mbretit Zog janë rivënë ose janë rivendosur dhe materiale ose raportet që simi italian, policia sekrete italiane, kishte bërë për Mbretin Zog gjatë viteve të lëvizjes tij prej 1939 deri në 1943 kur ishte nën survejimin italian. Pra jemi, duke ndikur rendin kronologjik, jemi në fund të jetës tij, jemi diku në fillim të vitit 1961 kur Mbreti Zog duket se ka vështirësi shumë të mëdha. Nëse i referohemi një libri ndër më të mirë të botuar për të, është libri amerikanit Bernd Fischer, një historian i njohur i cili bën fjalë për Mbretin Zog dhe për përpjekjen e tij për stabilitet në Shqipëri. Vitet ose ditët e fundit të tij janë të jetë trishta. Ja se shkruan në një paragraf të shkurtër Bernd Fischer. Në fillim të vitit 1961, Zogu, tashmë i shndruar në një skelet, u shtrua në spitalin Foch në të dalë të Parisit, ku kaloi muajt e fundit të jetës. Gjatë ditëve të fundit, kur sëmundja kishte thyer shpirtin plotësisht, Mbreti i kërkoi të shoqes të sillte një revole. E trembur ajo e kreu porosin, por nuk pranoi të jepte fishekët. Duke qenë se në këtë periudhë Zogu ishte prekur dhe nga sëmundja e verëzës, ai nuk ishte në gjendje as ta ngrinte revolverin. Brenda pak ditësh, më 5 prill, ditën e përvjetorit të Lekës, Zogu ra në Klapi. 4 ditë më vonë ai dha shpirt. Pra Mbreti Zog i parë, njeriu i cili kishte drejtuar Shqipërinë për thuajse 19 vite, njeriu i cili kishte ndjekur të gjitha shkallët e mundshme të një karriere politike në Shqipëri, kishte qenë ministër i brendshëm, kryeministër i vendit, president i Shqipërisë dhe më pas mbreti i shqiptarëve, pra të gjitha kulmet e një karriere politike, vdiq në spitalin Foch të Parisit. Le të ndjekim një material filmik të montuar në cilin bëhet fjalë për momentet e fundit të përcjelljes së Mbretit Zog, për në varrezën në tij, në varrezat e tij së Parisit, një qytet e vogël në periferi të Parisit, ku ai prehet ende. Le të ndjekim këtë material filmik.
Pra Mbreti u varros në 16 prill të vitit 1961 në varrezat e Tis, pranë Parisit, ku prehet ende në një varrezë e cila është jo vetëm e tij, por edhe njerëzve të cilët për më shumë se 20 vite ndoqën atë në mergim. Pjesa më e madhe adjutantëve të tij dhe njerëzve të afërt, të cilët, sikurse thash, sakrifikuan familje dhe lanë gjithçka për ta ndjekur me një besnikëri shpeshherë të pashoqe njeriu të cilit i kishin shërbyer gjithë jetën. Le të ndjekim vetëm pak çaste nga një dokumentar i viteve 80, një moment homazhi të mbretreshës Geraldine dhe të lekës në varrezën e Tis pranë varrit Mbreti Zog. Por ndërkohë që mbreti kishte vdekur, mbreti nuk jetonte më, oborri mbretëror u shpërbë, ose pjesa e atij oborri mbretëror solid që ishte princ Leka që u kurorëzua mbreti shqiptarëve në Paris, u transferua në Spanjë dhe jetonte atje. Me se merreshin agjentët e sigurimit të shtetit që ishin hedhur për të përgjuar mbretin Zog dhe që ishin vendosur pranë tij. Cili ishte në të vërtetë roli që ata kishin pas kësaj. Le të ndjekim dëshminë e Isuf Mullajt. Kontrollonim lekën, lëvizjet, njërën, tjetër, po jo ta kontrollonim, ta vrisim e ta bënim, se po do ne bënim atë gjë, s'keshim urdhën në për atë punë, kupton. Edhe për këtë gjë unë a kam thënë edhe kështu, edhe kur kam bërë ca debate me ta, por e shiko, ai mund të jetë i ligu i dunja se le të jetë siç jetë, për mua unë kam njohur disa ka anë të mira, disa sa kanë të këqija dhe kam qëndrimin tim, u jam i majt. Ama nuk i në vleftësoj dhe kundërshtarët e mi që dhe ata kanë dije, kanë forca, kanë jenë, kanë tjetër. Pra mas vdekjes së mbretit Zog ata merreshin kryesisht me survejimin e lekës, por duket se si që nga ky moment dhe interesi i sigurimit për oborrin mbretëror dhe për të arratisurit e tjerë bie. Në këto momente, pra në këtë vit, ju do të ndiqni dhe dokumentin e fundit që afishohet ose që vendoset në dosjen prej pothuajse 1000 faqesh të mbretit Zog. Le ta ndjekim këtë dokument i cili bën fjalë për përfundimin e ndjekjes së tij. Vendim. Me qenë nëse Ahmet Zogu ka vdekur, do të arkivohet dosja formulare e tij, shefi i seksionit të emigracionit, nën kolonel Klan Thandoni, 12 mars 1962. Pra në 12 mars të vitit 1962 duket se sigurimi arshivon dosjen e Ahmet Zogut e mbyll atë për ta konsideruar një mision të përfunduar, pra një mision i cili tashmë nuk kishte më nevojë të ishte operativ. Duket se është dhe ky momenti i fundit të mbretit Zog, por gjithmonë me një dyshim që unë e shpreha pak më parë dhe do doja të insistoj për të pasur opinionin tuaj se nëse mbreti Zog ka qenë pra viktim e një helmimi të mundshëm dhe të ngadalshëm nga sigurimi i shtetit, apo e kundërta, ai ka qenë thjesht ka vdekur nga një vdekje natyrore. Ju lutem, insistoj edhe një herë dërgoni mesazhet tuaja sepse pas 2 kronikave të fundit ose në momentin e kronikës fundit do të afishojmë në ekran rezultatin përfundimtar që ka mbërritur. Ndërkohë, për ta mbyllur këtë emision, kam gjetur edhe një herë 2 kronika që i ndoqit në fillimin e tij. E para është ajo që ndoshta ishte një gjysmëhapi e këtij emisioni dhe që bën fjalë është një kronikë e një shoqërie të famshme britanike të arkivave, e cila ka sjell për herë të parë, e kam gjetur vetëm në fund të dhjetorit të vitit kaluar, një kronikë ku mbreti Zog flet sinkron, pra flet me zërin e tij. Zëri i mbretit të cilin shqiptarët, ose pjesa më e madhe e shqiptarëve atyre që nuk janë më të një moshe të tyre që ndoshta mund ta kenë dëgjuar në ato vite, nuk e kanë dëgjuar kurrë. Është dokumenti i vetëm sinkron i tij që ekziston të paktën deri tani, në të cilën me një shqipe korrekte dhe letrare të asaj kohe mbreti ju drejtohet oficerëve të tij të besnik gardës. Le ta ndjekim edhe një herë.
Jam veçanërisht I lumtur të konstatoj, të vështroj me sytë e mi hapat e forta që ushtria shqiptare ban kundrejt disiplinës edhe kundrejt përparimit. Tu I bërtit rroft ushtria armate, rroft fuqia armate e kombit shqiptar. Mbreti. Pra ishte kjo kronike tetorit të vitit 1931, pra tetorit vitit 1931, e cila sjell mbas shumë kohësh zërin origjinal të Mbretit Zog. Pra zërin e tij në sinkron është vetëm kronikë që kemi, pjesa më e madhe e kronikave të tjera që I takojnë Institutit Italian Luce ose shtëpive të tjera të arkivave kinematografike e kanë atë thjesht pa zë. Pra kanë thjesht filmimet të Mbretit Zog, ekzistojnë shumë fotografi të tij të cilat janë rikthyer në vëmendjen e shqiptarëve pas vitit 1990-91, por ky ishte I vetmi material kur keni mundësinë që ta ndiqni me zërin e tij. Pra është zëri I tij. Për ta mbyllur këtë emision, që sikur se thash prej rreth 1 orë 45 minuta jemi fokusuar tek jeta e oborrit mbretëror në mergim dhe ideja ose ndjekja që sigurimi I bënte atij, nuk e di nëse regjia mund të më afishoj rezultatin që ka ardhur tani për arsye të një problemi që kemi pasur me kompjuterin, nuk kam arritur të marr pyetjet tuaja, kemi vetëm rezultatin përfundimtar që ju e shihni të afishuar në ekran. Nëse shqiptarët mendojnë se mbreti ka qenë I helmuar nga sigurimi I shtetit apo ai ka vdekur nga një vdekje e natyrshme. Pra, siç e shihni rezultatin, e kam vështirë të dalloj në ekran që këtu se sa është rezultati, por ju mund ta shihni më mirë të afishuar. Për ta mbyllur këtë emision, po I rikthehem edhe një herë një materiali paraprak, një materiali që sjell edhe një herë në vëmendjen tuaj në një miksazh të gjithë karrierën dhe ngjarjet kulmore të Mbretit Zog që nga momentet e para të ardhes tij në krye të shtetit si presidenti I Republikës në janar vitit 1925 dhe deri në momentet e tij të fundit përpara vdekjes në pranverën e vitit 1961 në Klan. Le ta ndjekim këtë, duke ju uruar njëkohësisht natën e mirë dhe mirupafshim. Yeah.